Ujselsi rajonali Pojanit ka nisur zbatimi në teren ditën e sotme, kur specialist dhe inxhinier të firmës zbatuese janë duke inspektuar të gjithë zonën ku do të kaloj linja kryesore e duke vendosur piketat e duhura, që nga burimi e deri në fshatrat përfituese si Burima, si Ormani, Rëmbeci e të tjerë. Me një vlerë prej 189 milion lekësh, ky është një nga investimet madhore që janë duke u kryer në këtë bashki, thot kryebashkiaku Gëzim Topçiu. Ai tregon se investimi është kompleks dhe përfshin ndërtimin e disa depove të ujit, si dhe instalimin e linjave të jashtme të brendshme në fshatra, duke përfshirë edhe vendosjen e matësave të ujit, çka është një tjetër element që do të disiplinojë edhe konsumin e ujit të pishëm. Sot jemi në teren duke inspektuar gjithë trasen ku do të kaloj linja kryesore. Firma zbatuse sot është në teren për të marrë piketat, elementet e dur të zbatimit projektit. Unë jam e gjithë pjesën e njësizve administrative të fshatrave për katës, kryetar fshati, administrator, komunitet të cilët përfitojnë nga ky projekt, është një projekt nga më të rëndësishmit që ka vite që ne e kërkojmë për të zbatuar, dhe falenderoj qeverinë shqiptare për këtë financim i cili është nga më të rëndësishmit. Besojmë për 4-5 muaj, kontrata 6 mujore, ne do të kemi një projekt i cili në vetvete përmban linjën kryesore nga Mançurishti, Burimas, deri në Ormane, Rëmbec. Janë lidhjet familjare për rreth 1620 abonent. Janë dy depo, një 500 metro kub, një 200 metro kub, është një pus shpimi në zonën e plasës. Ka shumë element për bërës të këti projekti i cili besojmë do të zgjidhë përfundimisht furnizimin me ujt të gati 8000 banorve të cilët përmbledhin Burimasin, Ormanin, Rëmbecin, që janë pjesa kryesore, po shikojmë edhe fshatrat tjerë cilë mund kenë probleme me ujit, por në varsit edhe të prurjes edhe të burimeve të cilët do të bëhen pjesë e këti ujësielsi, do të vendosim pasaj hapa sapi si do të veprojmë. Projekti ujësielsit rajonal të Pojani do të sjell ujë 24 orë për gati 8000 banor të disa fshatrave përfituese në njësin administrative të Pojanit.